fitimprurse, firmave të lidhura politikisht, minon konkurencën e ndershme dhe gërryen besimin e publikut në qeverisje. Ky model nuk ka asnjë lidhje me mirëqeverisjen dhe aq më pak me shtetin ligjor. Kur gjithë ngrinim zërin për internatorët, Edi Rama na nxori një video se sa mbetje digjeshin në përvendet e Europës dhe se sa mirë do të ishte për ambientin duke vënë qeverinë e tij, parat publike në dispozicion të reklamave për kompaninë e Klodian Zotos dhe Mirel Mërtirit. Mori grupin e tij parlamentar dhe e dërgoi si mburoj në fushën apo sheshin e krimit nga një incinerator në një incinerator tjetër. Kur ne flisshim për shëndetësinë, antropologu i shquar i shekullit 21 Edi Rama na tregonte se sa i gjatë do duhet ishe për të qenë hajdut. Ai sa i lir beqa në fakt që është pak a shumë në gjatësinë e Edi Ramës. Mëtej doli si gjinekolog me vegla operacionesh lindje në dorë, studio më studio. Ai nuk e kuptoi kurrë që është aty jo për të mbrojtur hajdutët, po për të ruajtur lekët e shqiptarëve, një detyrë që thellësisht dhe solemnisht e shpërdoroi me dëme të mëdha. Por si ka mundësi një kryeministër që pretendon se është duar jashtë nga këto afera korruptive, nuk bëri kur një verifikim për hir të qytetarëve, për hir të transparencës dhe për hir të gjithë atyre që minimalisht shprehnin dyshime. Asgjë, përveç se i la të vilnin deri në fund dhe kur ra në rrjetën e drejtësisë, tani po i sheh kur bien si mollat kalbura. Po a ka hipokrizi më të madhe se sa thot Edi Rama se ka vullnet për të bërë reformë që sigurojnë mirëqeverisjen e vendit? Pa nuk ishte ky i njëjti individ që për mirë qeverisje i ofroi qytetarëve të Lezhës qeverisjen nga Arben Doka, qytetarëve të Krujës qeverisjen nga Rahman Raja e kështu me radhë në çdo qytet, të cilët pasi qeverisnin me delegim nga Edi Rama gjatë ditës, në darkë bënin plane se si të vrisnin njëri tjetrin apo qytetarët që qeverisnin. Dhe ky hesht nuk thot dot asnjë fjalë, asnjë ndjesë për qytetarët që në vend të përfaqësuesve të tyre u ofroi përfaqësues të krimit organizuar për të qeverisur, madje drejtues të grupeve të strukturuara kriminale. A nuk kishte propozuesi kësaj rezolute që korruptoi një zyrtar të huaj, ish agentin e FBI McGonigal për llogari të pushtetit të tij? Po si mund besohet Edi Rama kur thot se do të përmirësoj procesin legislativ për të parandaluar konfliktin e interesit për lobime apo interesa private gjatë ligjbërjes, ndërkohë që pak si ka depozituar këtë draft rezolut, eksaktësisht një javë më parë, brenda 24 orëve, propozoi ndryshime në ligjin e privatizimit pronave shtetërore për llogari të klientëve të tij. A nuk është ky po i njëjti individ që shtyu 5 herë ligjin për investimet strategjike për llogari të Plum Gjokës? Edhe ky ditën me firmën e Edi Ramës bëhej investitor strategjik, ndërkohë që natën porosiste vrasje. E keni dëgjuar thot gabova me firmën time, fuqizova një eksponent të krimit organizuar. Nuk e thot dot, sepse me ta ka qeverisur, për shkak të tyre ka fituar zgjedhjet, si pas parimit të vjedhim Shqiprin për të vjedhur zgjedhjet, dhe të vjedhim zgjedhjet për të vjedhur Shqiprin. Duke minuar zgjedhjet e lira dhe ndershme, në fakt Edi Rama ka gëryer themelin e demokracisë dhe ka përjetësuar një sistem ku korrupsioni nuk është thjesht i toleruar, por aktivisht i përdorur si një mjet politik. Edi Rama ka treguar vazhdimisht në këto 11 vjet se nuk është as i aftë dhe as i gatshëm të luftojë korrupsionin në mënyrë efektive. Në vend të kësaj, qeveria e tij ka frymzuar dhe përjetësuar një sistem ku korrupsioni është bërë normë, duke dëmtuar demokracinë, duke minuar besimin publik dhe duke dëmtuar shërbimet themelore për qytetarët shqiptar. Prandaj dhe rezoluta është një dokument pa vlerë, fjalë boshe, sako nuk ekziston vullneti real për mirëqeverisje, luftë ndaj korrupsionit apo shtet ligjor. Nëse ju koleg e keni seriozisht vullnetin për të luftuar korrupsionin, për të garantuar mirëqeverisjen, për të respektuar parimet e shtetit ligjor, e nisim nga korrupsioni zgjedhor, i përkushtohemi atij këto muaj të mbetur të këtij sesioni, e luftojmë siç do t'i kishte hije çdo vendi kandidat për në Bashkimin Evropian. Opozita qëndron fort kundër përpjekjeve të vazhdueshme të qeverisë aktuale për të minuar demokracinë dhe për të forcuar korrupsionin, duke trajtuar edhe atë si çështje propagande. Ne i qëndrojmë
fort vullnetit për ta konsideruar domosdoshmëri etike për të armën e vendit, thedhimin e luftës ndaj korrupsionit e fenomenit të pandukshmërisë në mënyrë kapilare në të gjitha nivelet. Dhe për këtë kemi qenë gjithmonë të gatshëm të luajmë rolin ton, e kemi bërë detyrën ton dhe do vazhdojmë ta bëjmë atë me shumë përkushtim, duke i shërbyer interesit qytetarëve, interesit publik. Por kjo nuk bëhet as me rezoluta dhe as me fjalë. Kuvendi nuk ka nevojë t'i thotë vetes me shkrim që është ndërgjegjësuar që duhet luftuar korrupsioni. Kush është realisht i ndërgjegjshëm për këtë, s'ka nevojë t'i apohojë vetes as me shkrim dhe as me zë të lartë. Mjafton ta bëni pjesë të përditshmërisë tuaj gjatë ushtrimit funksionit. Të punoni çdo ditë për këtë, të tregoni shembullin personal, të ngrini zërin ndaj aferave korruptive. Ne këtë kemi bërë dhe do vazhdojmë ta bëjmë pa që nevoja t'ia themi vetes përpara pasqyrës dhe as për të bërë propagandë me këtë çështje. Prandaj dhe në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike ju konfirmoj se ne çmojmë të panevojshme miratimin një rezolute për t'i caktuar vetes agendën apo se çfarë duhet bëjmë. Prandaj do të abstenojmë duke mos marr pjesë në votim. Që ditën kur jemi betuar mbi kushtetut, e kemi bërë të qartë se çfarë duhet të bëjmë. Ju që nuk e keni ende të qartë agendën tuaj, ju që keni nevojë t'ia konfirmoni vetes përpara pasqyrës që do ta luftoni korrupsionin me fjalë, mund ta bëni, mund votoni rezoluta, madje mund votoni edhe një libër apo manual se si mirë qeveriset me Arben Dokën apo Rahman Rajan. Faleminderit.